Hoqë nderimet e mia, desha ta bëj një pyetje. A është mirë të këndohet me vlot në të shtatat e një personi që ka vdekur? Dhe a është mirë të mban të 52-tat? Bevludin nuk bën me kënu as 7-tat, as 70-tat, as 52-tat, as kur. Me vlot nuk fitohet se vab. Me vlot nuk mundesh me ndihmu të vdekur. Fshijat, po ndenë kjamet, për që po përfitan i vdekur, diska për me vludit fshije. Me vludat jenë vjersha, poezi. Nëse mërë qatë poezi, një piesë, apo krejt, dhe kënën, në autobus, e kënën në një dorësëm, e kënën një piesë të sajna në një tribun, në një nej, në një mezhles ligjerat, nuk ka dertë. Nuk ka dertë. Sepse njerëzit nuk janë mbledhë për me vludit. Jam mbledhur për tribun, jam mbledhur për darsëm, jam mbledhur për ndonjë ligjërat, jam ndonjë ekskluzion shëti dikon, edhe dikush din me kënu një pjesë me lutë e kënën. Ska gjatë keqë, se virësha, poezi, e poezia është e lejuar në islam, për ata si Allah dhe ka zbrit një kaptin të plot, surët të shuara, kaptina poetve. Dhe ati ka folë për poeti ma, dhe Allah zë u gjelë dhe tërsia se anima dhe mërkullushmë është një artë, është një dharatë dhe në ti e zotit. Por nëse bëhet me vludi, që është bëhet në shumë vendet tona, me njetë, me vlud, për dhe të lindje, të pejgamerit, ose pëse më ka lindë djali, ose pëse më ka vdekë, për shtatat, pas të dytat, e tjerë e tjerë, duke me ndu se pa afroshme të zotit, pa fitën se vab e ju. Jo i dashur, kështu nuk ka vepru, as pejgamberi, as sahabët, as shokët e tyne, as shokët e shokëve tyne, as katër imamat, as nxënësat e tyne, as nxënësat e nxënësave tyne, ata kanë qenë shekujt, gjeneratat, më të pasërta, më fisnike, më të ruajtura nga çdoresi, më të denja, për me i pasue në i qemi pas tyne. Andaj, thejme me vlot dini islam nuk shkan për para, nuk për para. Din islam përparan me halal dhe me haram. Me se spjegu halalin, me spjegu haramin, me urdhur për të mirë, me ndalun nga keqja, me të regu njerëzve ma dhashtin e këti dini, të mirat e këti islami, e islami, krejt është i mirë, krejt është i madhë.